Çdo cep të shkollës e di përmendsh. Ngjeshëm si ky qenë ndacak dhe shumë të tjerë tash e një kohë gjejnë territor çdo ditë këtu në shkollën Hilmira Kovica në kodrën e trimave në Prishtinë. Madje edhe kur ky opor është i mbushur me nxënës e që këta të fundit edhe friksohen goxha. Si pasojë numrit të madh të këtyre kafshëve, banorët detyrohen të shoqërojnë fëmijët e tyre për në shkollë. Pse lojna vetëm se po? S'ku të zaniri këtu milion vetë minë, se këta e në bëgjë lalek, se vloj ki rëvi i plugën, pasha loj qëtë, që shngosin, e jo njerëzve. Jo vetëm për fëmijet, por edhe për të moshuarit, qenë të ndacak janë bërë shqetësimi madhë. Herë marë një shtogë me vetë, herë naj gurë, herë, se këtu përshdirëzjen për nëllëti, atje ka 7-8 që ashtu të letë, të unikë nërë me vetë edhe, me që në përruhna, fëmija s'linë më ruaj. Ndërsa ekzekutivi prishtinas ka nisur me aksionin për largimin e këtyre kafshëve, rrugëve të kryeqytetit për t'i srehuar në qendrën për trajtim, diçka e tillë duket se nuk po ndodh në këtë lagje, sipas banorëve të këtushëm. Një qitë pjesë jo, se ka shumë. A keni po ndonjëherë diku prej komunës qoftë më ngjas herë se përmendet që dhe jo, jo, unë që jam 24 orë, ishte gati 2-3 orë gjumë tira të këtë punë, se kam më lokalin dhe punoj, s'ka ndërma kur gjë komuna. E nga komuna ka një arsye pse nuk po veprohet tani në këtë pjesë. Ideja e drejtërisë shërbimeve publike ka qenë që të filloj prej zonave më të rrezikshme, që është pjesa qendrore e qytetit, biblioteka te pjesa e bibliotekës kombëtare, te ÇKUK-ja dhe pastaj të fillohet edhe me pjesën e lagjeve tjera e në tek veçantë edhe këtu ku e potencuat tek shkolla Hilmira Kovica. Sipas komunarëve, këta kanë punuar goxha shumë në trajtimin e qenëve ndacak në Prishtinë, madje edhe pa mbështetjen e institucioneve tjera. Ministria e Bujqësisë këtë rast, Agjencia e Ushqimit dhe Veterinës, thoi se ka qenë inekzistente në bashkëpunim edhe në gjetjen e zgjidhjes dhe komuna ka marrë këtë problem për sipër edhe vetë. Por nuk është arsyetim sepse fundja kryetare ka maksimumin e tij, qoftë me subvencionimin që ka qenë të qetë, qoftë tash edhe me marrjen dhe largimin e tyre nga rruga. Nëse bëjmë një krahasim dhe faktikisht ka qenë në vizitë edhe studimore për të marrur modelin e Kroacisë Zagrebit, atyre i ka marrur kohë 20 vite ky problem. Dhe nuk është problem që zgjidhet aty për aty dhe brenda një kohë shumë të shkurt, por kemi punuar paralelisht në 3 drejtime. E para në qendrën për trajtimin e kafshëve, e dyta në strehimorën që është në përfundim dhe e treta në subvencionimin e tyre. Ndërsa nga Agjencia për Ushqim dhe Veterinari thonë se nuk është në përgjegjësinë e tyre as me mandatin ligjor, trajtimi i kësaj problematike direkt nga ana e tyre. Në strategjinë për menaxhimin e situatës me qenët e ndacak sponsorizuar nga Ministria e Administrimit dhe Pushtetit Lokal, nuk parashihet që AUV të ndërmarrë ndonjë veprim ekzekutiv në lidhje me këtë problematikë. Ne me trupat tona profesionale veterinare kemi bërë licencimin e strehimorës duke u bazuar në aktet ligjore. Në vazhdimsi kemi ndihmuar komunat sa u përket këshillimeve profesionale veterinare në aspektin e veprimeve apo zhvillimit të politikave publike për menaxhimin e situatës me qenët e ndacak. Jam vetë komunat, ato të cilë hartojnë politikat dhe i ekzekutojnë ato. E për të zgjidhur këtë problem në tërsi, Prishtinës i duhen 1 deri në 2 vite për të bërë largimin e qenëve nga rrugët, ndërsa nga 1 janari deri në shtatorin e këtij viti në ÇKUK kërkohen ndihmë 112 persona nga sulmet e qenëve e ndacak.